Për Marcela Çaushe, nënën e tre fëmijëve që u dhunua publikisht nga ish-bashkëshorti në Vlorë, nisi një fazë e re në jetën e saj. U hap një dritare re për mua dhe për të tre fëmijët e mi që të rriten si të gjithë fëmijët e tjerë. Shërbimi social në Bashkinë e Vlorës dhe qendra Vatra kanë ndihmuar në punësimin e 38 vjeçares si sanitare në një shkollë të qytetit. Ndërkohë që dy fëmijët e rritur do frekuentojnë shkollën Marigo Posio dhe i voglushi 3 vjeçar që në video qëndron në krah të nënës do nis për herë të parë kopshtin. Do vesh pastruese sanitare në një shkollë të qytetit. Do ta zgjedhin ata shkollën, të shikojnë në një vend bosh. Bravo të qoftë që jemi këmbë top, që nuk do luks të përfitosh nga situata që të kurse ti do që të banosh në kushte tamam normale të një familje po, shqiptare. Po. Kështu që dhe ajo do bëhet. Ora News ishte në shtëpinë e Marcelës. Ajo jeton në kushte ekstreme barfërie, por bonusi ofruar nga bashkia dhe qendra Vatra për të paguar qiran dhe për të vendosur në një shtëpi më normale, riktheu shpresën tek ajo se fëmijët do kenë një ambient më të sigurt. Unë dua një shtëpi se nuk jetohet më në këtë lagështi. E vërtetë është. Është e vërtetë. Sepse unë nuk ka përballoj dot me mikun që kanë. E pra, muajt e parë të kësaj banese do t'i heqi Vatra. Dhe të pjesën tjetër bisedova me kryetarin e bashkisë dhe me shumë dashamirësi më tha që patjetër ta do i bëm një bonus qiraje që të paguhet edhe pjesa tjetër. Videoja që ishte një moment shokues për të gjithë opinionin publik, është një dëshmi e fortë e familjes për të kërkuar ndëshkueshmëri të dhunuesit. E rrahur, shkoj në polici, ikuen e hoqë nga policia, i tha ndoflen mbrojtje, tupim lëngun, se këtu i ka në shtëpi, tani i mërë dvesh juve, do t'i jepni të katërt flet mbrojtje. A i në gjykim, me gjykë së ndoqë, kush e fusim në burg e nxjerin, kush e nxjer? Nga dhuna barbare disa ditëve më parë, sot Marcela do ketë një punë të re, një banesë më të mirë dhe edukim dhe arsimim për të veglit e saj.